Komuna e Prizrenit në kuadër të ndimave që po ndihmon bujqësinë këtë vit tashmë ka shtuar dhe për kujdesin për fermerët e komunës së Prizrenit. Sipas zëdhënësit të komunës së Prizrenit, Ymer Berisha bën të ditë se tashmë komuna e Prizrenit do të bashkëfinancojë 50 sera të reja për fermerët të komunës së Prizrenit, kurse edhe këtë vit do të ndahen falas farmisri, kurse do të kultivohen edhe 10 hektar me bim me gëzhoja. Drejtoria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, po ashtu në këtë takim, ka kërkuar që kryetari i komunës lejoj që të procedohen politika publike, si që janë ndërtimi 50 serave me participim. Nda i ftojmë të gjithë bujqit e komunës e Prizrenit, të cilët janë të interesuar që të ndërtojnë sera, të paraqesin kërkesat e tyre në drejtorinë e bujqësisë, dhe kjo drejtori me kënaqësi do të mbështet 50 fermerë të komunës e Prizrenit. Drejtoria e bujqësisë po ashtu vazhdon edhe me implementimin e politikave tjera publike, me subvencionime me farmisri, pastaj do të kemi mbjelljen e rrëth 80 hektarve me bim farore dhe me bërtham, kështu që iftojmë të gjitha të interesuarit të cilët të dëshirojnë që të realizojnë projekte bujqësore në pronat e tyre, të paraqesin kërkesat në drejtorinë e bujqësisë dhe kemi kënaqësinë që së bashku do të zhvillojmë projekte. Drejtoria e bujqësisë deri në vitin që kaloi kishte buxhetin vjetor prej 500.000 euros, kurse këtë vit ky buxhet tani më është shtuar në 1.351.000 euro, që do të thotë se për kujdesja për bujqësinë në komunën e Prizrenit është nivelizuar dhe është shtuar dukshëm.